Ambasada austriake në Tiranë në bashkëpunim me Universitetin Polis dhe me Qendrën Rinore Arka në Shkodër në kuadrat javës evropiane kanë hapur ekspozitën Lëvizje Arkitekture në Salzburg. Qyteti i Salzburgut deri në shekullin 19 ishte një situatë veçantë politike si një kryeposhkopat e pavarur, e cila ishte shumë më gjerë se provinca sot më austriake. Për shekuj më rrallë, princet kryeposhkopet në pushtet duke ndjekur shembullin e Romës, porositën arkitektët italian të projektonin qytetin rezidencial të Salzburgut dhe gjithë shtetin papal, duke bërë Salzburgun një qytet të shquar barok. Duke profesor vlerat më të mira të arkitekturës bashkore austriake, duke nisur nga periudha baroke deri në kohët moderne. Sigurisht kjo hapje, rihapje e ngjarjeve të kulturës për ne është një vijim i ngjarjeve, duke nisur se kjo ekspozitë si fillim u prezantua në Universitetin Polis dhe në javën e arkitekturës në Tiranë, shtatorin e kaluar. Dhe më pas pati mundësinë të shkojnë në ambientin e Muzeut të Onufrit në Berat. Urojë që të jetë eventi i hapjes gjyve të misionit kulturor të Qendrës Rinore Arka, por edhe hapjes së aktiviteteve kulturore të gjithë Shqipërisë, sepse tani më me betejën me armikun të panjoftën Covid, po fillojmë çdo muaj. Dhe në Shqipëri të vlojnë edhe një herë sipërpara në gjithë aktivitetet social-kulturore që zhvillohen në territorin ton. Beispielsweise Musik, also Salzburger Festspielen beispielsweise assoziiert. Salzburgu është një term që është shumë i njohur për shumë shqiptare dhe shqiptare, por asociohet automatikisht me muzikën dhe festa e muzikës së Salzburgut është shumë e njohur, madje edhe në Shqipëri. Salzburgu ka një arkitekturë klasike, kryesisht të zonës me të kohës së barokut, por gjithashtu është një qytet i mbushur dhe me një arkitekturë moderne. Përveç edicioneve të shquara të ngritura nga sundimtarët kishtar, kalaja, katedralja dhe kisha të tjera, rezidenca, shtëpitë veçanta të bashkëngjitura në një katedrale ose kishë të madhe dhe parllate të Mirabel dhe Helburn, ka disa rezidenca të konsiderueshme aristokratike, të cilat si shtëpitë e qytetit më oborë dhe peizazhet e tyre mbreslense janë mjaft solide dhe me pak zbukurime.